Universiteti i Prishtinës ka një kohë të gjatë që nuk ka përdicuar vëfacën e saj me doktoraturat e reja. A Ani pse për përstodimet e doktoraturës, para që se cila doktoraturë e mbrojtur në Universitetin e Prishtinës të publikohet, një gjë e tilë nuk është bërë që një kohë të gjatë. Që nga koha ku rektoratën e Lara Madan Zëjnullahu publikimi tyre është ndaluar, janë qindra profesorë që ende nuk e kanë publikuar doktoraturën e vëfacë me gjithë se ata vazhdojnë të jopin mësim në Universitetin e Prishtinës. E krasë profesorve janë edhe djetra student, që kanë përfunduar studimet e doktoratës në këtë universitet, që nuk e kanë bërë një gjëtë të tilë. Prorektore Faton Berisha thot se menagjmenti vazhdimisht ka insistuar që doktoratura të publikohen. Publikimi i, punim, i, i punimeve të doktoratës në bepfaqën universitet, naturisht avancon edhe më te për këtë luftën kundor plagiaturës a o me metin nga organizata Admovere, thot se mos publikimi doktoraturave ka të bëj me fshjene plagiaturës. Cële është arsion nuk mundë me ditë, këta mundën me ditë personat vetëm që bojnë, por mundë me hamendësu. Hamendësimi e më personal është që nuk e bojnë për me i këndo një plagiaturit të mundshme, dhe kjo është si do pas të raportit që kemi publiku në esi adëmovere. Por prorektori Berisha e mohë një gjëtë të tilë. Ma dja i për emisionin frontal, jep edhe një premtim. Nëse eventualisht ka doktoratet të, të papublikuara që janë mbrojtur më parë se para një viti, do të publikohen. Në raportin e publikuar nga atë më vere, janë përmledhur 6.000 rastet të, të plegjatuarave të profesorve, të cilet vazhdojnë të ligjerojnë në Universitetin e Prishtinës.